më e rëndësishme e neurologjisë për shkak të shtrimit, qoftë për numrin e shtrimeve, qoftë edhe për invaliditetin dhe vdekshmërinë. Kështu që nuk po vizita ndoshta sot për shkak të kësaj përket pjesës së vizitave ambulatore, vizitat tona ambulatore tet janë vizitat të lejuara sigurisht. Pa tjetër që në qofë se më thot dikush që të lutem më jep një mendim për gjëgjajnë, halën, tezën, dajën. Të marri në telefon, pa tjetër, do i shikosh. Të marri në telefon, ka rase që të futhen shumë mik. Shumë. Ka shumë rase. Që të marri në telefon dhe jashtë. Edhe me kolegë. Pa tjetër. Pa tjetër. Që kolegët marrin edhe për të marrë informacion mjekësor që çfarë ka ndodhur, çfarë është gjetur, çfarë ka dalë nga përgjigjet e ekzaminimeve. Ndërkohë që familjarë të pacientëve, sigurisht që thonë, doktoresha sa ko ka këtu me kë ka punuar, prit ku ka punuar tjetër, si në Shqipëri, që funksionon gjithmonë. Dhe të duan t'i marrin edhe vesh, edhe CV-n. CV-n pa tjetër, për të ditur sa e njërë. Mundësisht edhe që të lutëm na e kinë qikë në kujdes. Po, vajza e kujtë, doktoresha. Jo, jo, shpesh më thoshin që jam vajza e profesor Jovanit, por nuk jam fakt vajza. Ose nga ije, nuk të pjesin doktoresha, nga ije besoj, do të pjesin gjithë. Ata kemi tonën. A kemi tonën, kjo është pa tjetër. Ose me këtë mbiemrin tënd kemi ne në lagje. Është tipike, tipike. Në vitet të rritë në thoshin ku e blenë qumshin, që të keshën të radhe qumshin. Po pra radhe qumshin. Po puna një shqiptarët, vini ju pysin doktor? Shqiptarët. Shqiptarët, vini ju pysin atje? Pra e fisni shqipjen doktor shqiptarën. Shqiptarën, shqiptarën u flasë direkt shqip. Êshtë më kovaj edhe për ata dhe për mua. Po, normal. Ju bëtë qefi në njëra anë edhe nga anë tjetër, arin të komunikojmë më mirë, të shpjegojmë më mirë, sepse nuk më e beshtë. Ndjenë më të sigur. I vizitës nuk është vizita mjekësore, po treqe reku është shkryrja, revoltimi që kam pacientët ndaj shërbimit, ndaj sistemi. Qartë, qartë. Dakord, e lëndë të mua betë qikojmë të smundja jota, qikojmë qa problemi ke dhe mundohem që sa më shumë, po si shqiptar, si të huaj, si në thënë si angles, unë shërbimin e japë njësoj, nuk është ndryshojnë. Absolutisht. Kur e sjell në retrospektivë, mendon që mund të kishe zgjedhur një specializim tjetër? Neurologjia nuk ka qenë zgjedhje imja, në fakt. Kuotat? E para kuotat, e dytat ka qenë, unë duke qenë se isha e lindur e rritur në Tiranë, duhet punoja në Tiranë, që duhet punoja mundësisht në institucionet spitalore, ku kishte vend, ku s'ka vend, ku ka vend, kërkon nga këto informacionet që duhet merresh vesh. Edhe ka qenë zgjedhje më tepër e familjes time neurologjia sesa imja. Por unë nuk do isha bërë asgjë tjetër përveç se neurologe. Do më thëmë në këthim, kër e këthej kokën mbrapa, them që ka qënë zgjedhja më e mirë që unë nuk të kisha bërë. Nuk është se ke patur në një specializim tjetër që e kisha i qëfë? Kam dashur në atë kohë, doja të bëhesha kardiologe, doja të bëhesha okuliste, doja të bëhesha mjeke orëllë, po më thëmë për një nga këto tre specialitete. Okuliste, do kisha... Neurologia në atë kohë nuk ishte shumë e kërkuar si deg, do më thëmë ose quaj deg që... Dhe nuk një agresive, fort. Jo, nuk ishte pritëshmëri të mira nga pacientët, do më thëmë, pacientët neurologi, kur bënin së mundi neurologike, e curia e tyre, nuk ishte e mirë. E mirë. Dhe për të arsye nuk hynte të degë të preferuar, do më thënë nuk merje knajsi profesionale. Nuk do të dikushet merje me një pacient që i rizikoj. Që i rizikoj jeta ose që do ndronë të jetë. Do ndronë të jetë. Që nuk hynte të ato degë. Sot ka ndryshuar besoj. Ka ndryshuar absolutisht katërt sipërisht, sepse 20 vjetë e fundit neurologjia ka marrë një hovë të papar në trajtim, në diagnostikim, dhe mund të them që hynte degët më të kërkuara në konkurset e specializimit. Mrekulli.